Terminali doganor në Ferizaj i skadon licenca në Qershor. Zyrtarët e saj thonë se nëse mbyllë terminali, do të përfitojnë kompani transportuese nga shtetet e tjera. Ne si kompani, duke më parasysh kushtet cilat i kemi ofru dhe cilat janë, besoj që do të rilicencohemi. Për komisionin, shpresojmë që do të vim sa më shpejt që me vizitu terminalin edhe për me pa kushtet, edhe për qeverin ju kësha lutë që mos në dëmtojnë neve si kompani, po dhe qytetarët e vendit. Rrëth 300 biznese dhe vjetra agent doganor kanë nënshkruar peticion për institucionet duke kërkuar që t'i vazhdojt licenca terminalit, pasi nuk kanë asnjë ankes dhe kushtet në terminalit publike nuk i plotsojnë kërkesat e tyre. Përfaqësuesit e bizneseve kërkojnë nga qeveria që të reflektojnë mbi faktet e paraqitura dhe të rishqyrtoj politikat për terminalit. Dhe unë jam i bindur që qeveria Kosovës, qofse analizon situatën mirë, do ta shef. Kur thëmë situatën, kuptimin e terminalit doganor të Ferizajt tani, që nuk është si teme dobishme që mos t'i vazhdohet licenca terminalit doganor për arsye se ato shërbejnë gjitha bizneset, jo vetëm të rajonit të Ferizajt. Biznesi nuk ka pas në herë ndonjë ankesë në raport me terminalet doganore, si saj përket shërbimeve, si saj përket çmimeve. Unë i bajthire kësaj qeverie që ta rimendoj shumë mirë politikën e terminaleve doganore, po jam që të ketë një, dy, tri terminale publike, ose terminale dhe me thanë shtetërore, por let lejon të afarojnë edhe bizneset private cilat sot vetëm janë duke punu. Ministri i Infrastrukturës, Libor Naliu, pak ditë më parë ka thënë për media se kjo çështje është brenda komisionit përkatës. Ne kemi marrë letër edhe nga komuna e Ferizajt dhe pak a shumë jemi të njoftuar me situatën. Është bërë edhe aplikimin nga ana e kompanisë, e cila sipas ligjit, 6 ditë para duhet të bëj aplikimin për vazhdimin e kësaj licence. Kjo çështje natyrisht do të mbetet brenda komisionit përkatës, i cili merret dhe trajtohet proceduralisht, sikurse dhe rastet e tjera. Ministri Aliu ka theksuar se pretendimet e paraqitura do të trajtohen mjaft seriozisht edhe në ministrinë që ai drejton, por edhe në Ministrinë e Financave.